Ishte një ditë e veçantë, tek partizani kishin menduar të organizonin ngjarje bamirësie me rastin e Krishtlindjeve dhe të vitit të ri. E për këtë, klubi dhe skuadra u ndan dhurata fëmijëve jetim të qendrës komunitare multidisiplinare në varësinë e bashkisë së kryeqytetit. Ishte një koincidencë e bukur sepse lumturia e fëmijëve me dhurata dhe medalje në fush u bashkua me kënaqësinë e vet të kuqeve që ndodhen në krye të renditjes së Superligës. Njëri nga lojtarët më të dalluar, Tedi Cara, nuk habitet nga vendi i parë. Jam i lumtur që jemi vend parë dhe kemi dalë kampion dimri. Këtë ecuri do ta vazhdojmë edhe në 2028, vitin tjetër, por që un pak a shumë ishim të gjithë të bindur gjithë si ekip që do ishim aty në krye, edhe se ekipi është dërtuar për kampion, edhe nuk mendoj që është çudi që Partizani është vend parë, edhe besoj që e kemi merituar. Cara mendon se fitoria në derbi ishte e merituar dhe do të ndihmoj për më pas. Kjo ishte një fitore psikologjikisht që na bën mirë edhe për derbi, sepse kishim me sa di një vit e gjysmë që hasim probleme për ndeshjet në derbi, edhe mendoj që kjo e ka për rrugën për fitore të tjera dhe pa mendoj që nuk do ketë diçka surprizë në derbi. A mund të cilësohet Partizani favorit për titull? Mendoj se po, përderi sa jemi vend parë me 4 pikë diferencë edhe me dominim, mendoj se deri tani ndeshjet që kemi lozur nuk mendoj që kemi marrë me fat apo rastësisht, mendoj që kemi dominuar. Cilat janë ëndrrat e Carës për vitin 2023? Ëndrrat e mia në 2022-shin ishte që debutova me kontar, ishte një ëndër e fëmijërisë, normal si çdo njëri tjetër. Pastaj ëndra tjetër është që të dal kampion me Partizanin. Kjo është dëshira ime e madhe. Normal që njeriu nuk naqet asnjëherë me veten, kështu që veten e shikoj edhe në një ligë më të fortë pas fitimit të titullit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.